Nëse e kaluar atë troket në derë, ti mund se hapë. Nuk ka hapësirë për atë që të kanë këthyër shpinën. Ka qënë postimi që me vlan shaba. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka publikuar ditën e sotme në profilin e tij në Instagram si një kundërpërgjigje për postimin e Ledianës, e cila publikoi një status me trëndafila ku shkruan se njerëzit e dashuruar presin të dhurosh poezin, por ajo mjaftohet me një lule dhe një arush. Ai ka thënë se iku ajo kohë kur me vlani dhuronte dashuri dhe nuk e gjeti atë kur, dhe personat të tillë i kanë kthyer shpinën. Kjo nën kupton se ai nuk dëshiron të ketë më diçka me Ledianën.